Pas përshëndetjes vëllazërore, bën gati për të nisur për rrugë. Patrulla shqiptare i prin natyrë të Kosovës. Disiplina në punë vërehet qysh në vozitje. Se cila vetur branda kishte nga dy zyrtar policor, të cilët vinin nga rajoni Prizrenit, Pejes e Prishtinës. E se cila prej tyre do të patrulloj në tre pika gjatë kësaj sezone në Morin, Lezhë, Durrës. Ndalesa primare është në objektin e parë të policisë, aty ku do t'i presin edhe kolegët tjerë nga Shqipëria. Kur bëhen bashk, e vazhdojnë rrugën për në destinacione. Veturat e policisë me rotacion hieshonin ato udhën shqiptare. Zyrtarët policor i kishin të qarta detyrat që i presnin. Siguria rrugore gjatë kësaj sezone në Shqipëri të jetë në nivelin më të lartë ishte njëra prej tyre. Rruga 5.6 km tunelit të Kalimashit asnjëherë më shumë se gjatë së prandës nuk ndriçonte. Në rrugë sipër do të realizohej edhe puna tyre pare për bashkët. Drejtuesi i këtij mjeti u njoftua me dënimin që e pret. Rrugëtimi i autokolonës do të vazhdonte deri në Milot. Në këto momente, duke shkuar së bashku me patrullat e policisë së Shqipërisë dhe policisë së Kosovës, një ndër rrugët më të ngarkuara gjatë sezonës së verës e që ndodhet në Lezhë. Në pikën stacionuese gjatë kësaj të premte filloi puna. Fillimisht njoftuese. Përshëndetje, si jeni zonjë? A u lodhët? Si u shkoj rruga? Na peshkeri, dikun e dikun nuk që shkoj. Okej, okay. Do të boni kujdes, tesni me avasht, të respektoni sinjalizimin horizontal, vertikal, nga rruga është ngarkuar për shkak trafiku, turizve, fluksit, dhe do të boni kujdes. Në regull? Rrugë mbarë. Metodologi të njetë të punës, kishen edhe zyrtarët policor nga Kosova. Përshëndetje, si jeni? Si ka lutë rrugës? A pat në e të lëshën e sonë? Jemi patrullim e përbash me Shqipërisë që bashkëpunojmë. Jemi për sigurinë e ju i këtu. Duhet mi respektu shenjet me pas kujdes se ka flux të madhë. Kjo punë e përbashkët vëllazërore, po mirë pritet edhe nga qytetarët. Më doket shumë mirë, sepse këshirni këtu regullimin e rrugave edhe që nuk bëhet në e par aksidenti e se do të respektuajnë shenjet e rrugës edhe shumë mirë. Inshallah Shqipëria oran edhe dhe të bëhet turizmi këto dhe maj mirë. Fjall nga zemra kishtë edhe një qytetar nga Shqipëria. Me ta gazu me shpirtit Kosovës bashinit mirë. E pu duhem shumë, jeni matë regot, matë përpikt. Ta Shqipënis nisha se këta kena kështo, së mune me i thanë zha këti nga pa. Ullum, bravo kjo, ullum. Në rëzitu me vazhdu këtë bashkëpunim me dhe vite tjera. Po se tjetë jeta. Jo vëqë vite tjera, po se tjetë jeta me vazhdu. E shefi policisë rrugore të qarkut të Lezhës vlerëson lart angazhimin e kolegëve nga Kosova gjatë këtyre viteve në Shqipëri. Të dyja njësitë policore, si të Shqipërisë dhe të Kosovës, kanë bashkëpunuar dhe në duke kanë qenë një patrull e vetme, pavarësisht uniformës së tyre, jo të ngjashme njëra me tjetrën. E lodhen gjatë këtij angazhimi të uniformuarve u largon mirëkuptimi drejtuesve të automjeteve. Ne edhe kënaqemi vetë kur drejtuesit e mbjetëve na buzëqeshin dhe na përshëndesin. Një tjetër shipe. Me përshëndetje të tilla me këto patrullime, synohet edhe kalimi sezonës sa më mirë që është e mundur.